Mirë se vini në Kohë Sociale, emisioni ku zëri i artistëve dhe njerëzve me ndikim në kulturën tonë na tregojnë historinë pas skene. Sonte kemi një mysafir special, një ikonë të muzikës së lehtë dhe popullore, një artist i dashur nga publiku dhe aktualisht drejtues i ansamblit të këngëve dhe valleve në Maqedoninë e Veriut, me mua në studio Jetmir Rexhepi. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në Kohë Sociale. Mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Si filloi dashuria juaj për muzikën dhe si e kujtoni atë moment kur nisët këtë rrugëtim? Gjithmonë unë kam thënë edhe kam potencu sepse kam nisë qysh herët me muzikë, prej klasës 5. Unë këndojsha në shkollë zakonisht, përherë arsimtari i muzikës Hondi Islami më qonte të këndoj në klasë, edhe aty lindi ideja që unë të nisi me muzikë. Kujt momenti të karrierës tuaj i referoheni shpesh kur doni të riktheni emocionet e fillimit? Udhërrëfyes i imi, i cili kam nis këtë pjesën e karrierës muzikës është edhe një herë do ta potencoj profesor Hamdi Islami, i cili prej në atë, do me thënë në shkollë që isha në shkollën fillore Istikbal, më mori dhe më pranoi në kor të shkollës, ku shumë interesant ishte krejt vajza, unë vetëm unë djalë, dhe unë isha solist i korit dhe kështu që aty gjithmonë e kujtoj profesor Hamdi Islamin. Cila ka qenë performanca juaj e parë dhe si e mbani mend atë performancë? Interesant është kjo pjesa e performancës parë, kur unë kam shku në Shoqërinë Kulturore Artistike Xhelal Zeqiri, aty kam dalë në fillimet e para të mia të karrierës në skenë, me këngën Si yll mëngjezit prit kam dalë. Si e kujtoni atë moment? Po interesant ishte ai moment, sepse unë nuk isha mësu të veshi tirqi. Edhe me mëzi se më gjetën një parë tirqi, unë isha shumë i im, shumë i vogël, do të thënë, si këngëtar më i ri, isha shumë i vogël, nuk ishte edhe tirqi për mu, po gjetën dikun. Më kujtohet shumë interesant kjo pjesa, nuk kisha edhe plis për mu, nuk kishte, kështu që ja morën babës plak timit plisin dhe rritë deri këtu. Interesant ishte kjo pjesa e fillimet e para, normal. A ka ndonjë këngë apo ndonjë interpretim që ju ka shënjuar emocionalisht? Normal, ju e dini edhe krejt e din që unë këngën për zemër e kam Vin Vaporët. Edhe gjithmonë në çdo eveniment, në çdo darsëm, në çdo mbrëmje, në çdo koncert, unë ndonjëherë e ndroj këngën në koncert, po kur dal në skenë ato, Vin Vaporët. Është Vin Vaporët. Identifikohesh me atë këngë. Vin Vaporët është. Cili është kujtimi më i veçantë nga koncertet apo nga turnet që keni patur? Kujtimi më i interesant dhe më i veçantë është kur kemi qenë në festivalin e Bursës në Ulluda, nalt, atje kemi qenë shumë shtete, kështu që e kujtoj të ndjerin Hadi Kasami, kur unë isha shumë këngëtar, shumë i vogël si këngëtar, e merrte mbas vete, e thoshte, ky e djali im, ky e djali im edhe ky do këndoje shumë bukur kur kam dalë në skenë në s'pari herë në Bursa me këngën një këngë, një pje, një këngë të zhanrit turk. Unë s'e disha tekstin veç Vardarovasë, Vardarovasë, brenda asaj nate unë e kam mësu tekstin nga i ndjeri Hadi Kasami, i cili ka qenë njeri i cili e ka mbajt gjallë shoqërinë kulturore artistike Xhelal Zeqiri. Çmimet apo mirënjohjet, cilat ju kanë dhënë më shumë emocione dhe pse? Çmimet apo mirënjohjet? Nëse do t'i ndash. Zakonisht për mua është pjesëmarrja. Sepse çmim sot, për fat keq, merr çdo kush. Çdo kush, pavarësisht a di të këndoj apo nuk do të këndoje. Di do me thënë veç ta paguaj një darkë apo di tash mos shprehem ashtu si e kam zanat unë, por për mua është pjesëmarrja dhe këndimi profesional. Ju keni patur goxha bashkëpunime. Cili nga bashkëpunimet e ka shënjuar karrierën tuaj dhe pse? Unë sigurisht që kam pas shumë bashkëpunime, por bashkëpunimi më i madh që ka qenë me gjithë këngëtarët, por do ta veçoja këngëtarin i cili kemi bërë koncert përbashkët me Kastriot Tushën dhe Ilir Shaqirin. A ka patur një këngëtar apo një mentor që ju ka ndjekur gjatë rrugëtimit tuaj dhe si e kujtoni atë moment? Ose ka patur ndikim tek ju? Do ta veçoja gjatë asaj periudhe që isha në shkollën fillore Ishtikbal, që mos bëhem shumë i mërzitshëm, sepse duhet të ceket secili i cili më ka dhënë atë rrugëtimin e karrierës muzikore. Nga shkolla fillore dola tek shkolla e mesme, ku aty takova profesorin, i cili më ka ndihmu shumë, Vlado Sërvinovski, në pjesën e solo këndimit. Aty kam mësu teknikën vokale nga ai, pjesën e solo këndimit, edhe shumë, shumë, shumë teknika tjera. Kështu që pas kësaj më ka dhënë edhe një shtyrje në muzikë, edhe nga njëherë edhe na bërtitte Axha Azir, Azir Aziri, i cili e përshëndes dhe i cili e ka rujt dhe e ka kultivu këngën qytetare dhe këngën autoktone, njëkohësisht edhe këngën e vjetër popullore. Si ka qenë të eksperimentoni nga muzika popullore tek ajo e lehtë? Kur dish të këndojsh, i dish gjitha zhanret, e dish të këndojsh, normal që dish edhe teknikën e të këndimit, edhe kur ke edhe zë, kështu që nuk është problem të këndojsh apo këngë të lehtë, apo këngë pastër shqipe, apo këngë dasme, ku di çfarë. Por kur nuk dish të këndojsh, ja hudhish fajin, nuk e di këtë pjesën, nuk e di atë pjesën, kështu që për mua nuk ka qenë për problem, edhe normal unë vazhdoj ende të mësoj nga pjesa e solo këndimit. Nuk do të thotë që unë kam arrit majat dhe kulminacionet e muzikës ose karrierën e time në majën që duhet në piedestalin, por ende vazhdoj edhe literaturë lexoj për vokalin, edhe praktik, ende shkoj tek profesorët të cilët janë profesor privat në Shqipëri që mësojmë ende pjesën e solo këndimit. Si ndiheni kur shihni që publiku ju nderon edhe pas kaq shumë vitesh në skenë? Publiku është shumë specifik, publiku, sepse e din të mirën dhe të keqen. E din këndimin e bukur edhe këndimin e shëmtuar. Kështu që publiku për mua është yll me yll në ballë dhe i respektoj dhe i nderoj dhe një falënderim shumë të madh pikësëpari Zotit dhe në njëkohësisht edhe publikut, sepse ne jemi rrit me duar trokitje të publikut. Për mua është një kënaqësi kur dal të këndoj pas unë kam kënduar shumë edhe do vazhdoj të këndoj pavarësisht që unë udhëheqi dhe kam detyra të ndryshme, por unë kënaqem edhe jetoj kur dal në skenë dhe këndon publiku bashkë me mua. Ajo është për mua një dhurata më e bukur. Çfarë do të thotë për ju që drejtoni sot ansamblin e këngëve dhe valleve shqipe në Maqedoninë e Veriut? Unë në ansamblin e këngëve dhe valleve popullore shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut kam qenë si këngëtar apo solist i ansamblit të këngëve dhe valleve. Tash si drejtues e ndjej një barë shumë të madhe, sepse tash nuk kam një detyrë vetëm të shkoj të punoj dhe të këndoj, por kam një detyrë që duhet t'i mbroj të gjithë artistët që janë brenda, dhe njëkohësisht edhe ata të cilët pregadisim që të hyjnë, edhe 4 plus 1 janë, që do hyjnë edhe ata në punë, dhe atëherë do të më rehatohet shpirti, sepse ne kishim 10 persona të cilët duhet të hyjnë në punë, 6 i kemi rregullu, tash edhe këto të tjerat edhe e qetësohet shpirti. Cilat janë sfidat më të mëdha që keni hasur gjatë drejtimit të këtij ansambli? Normal, ansambli është një ansambl i cili është sapo i formuar, do me thënë ka pas ato peripecit e veta, kështu që unë kam mbyll atë kapitullin e vjetër, kam vazhdu me një kapitull të ri, që mu nuk më ka interesu çfarë është bë më herët, po më intereson çfarë do të bëjmë më tutje. Për ansamblin nuk duhet të merret shumë çfarë u bë në çfarë s'u bë, por duhet vazhdoje të koncertoje së paku 3 herë në muaj. Nëpër qytete, kështu që të ketë festivale të ndryshme, të kultivojë këngën qytetare, të kultivojë këngën pollogiane, të kultivojë këngën Trio Zajazit të Kërçovës, të kultivojë këngën e Dërvenit dhe shumë, shumë, shumë rajone tjera, njëkohësisht edhe vallet, dhe të merret kryesisht me punë edhe me detyrën të cilën e ka ta bëjë artisti. Cilat janë projektet e realizuar në këtë ansambol që keni ndjerë një kënaqësi personale por edhe profesionale? Unë kur kam marrë pjesën e 2025-ës, të gjitha projektet siç i kishin bërë, unë i pranova, kështu që mos prishi atë rendin e shtëpisë, edhe i kemi realizu të gjitha projektet një nga një, siç i kishin shkrujt, edhe në atë formë edhe i kam realizu. Uh, kemi realizu koncerte nëpër qytetet e Republikës së Maqedonisë së Veriut, kemi realizu dy premiera Vallen e Rexhës, Dasmën e Rexhës dhe Dasmën dhe Vallja Rrezet e Shkupit. Njëkohësisht kemi realizu dhe festivalin e Ibizës, kemi realizu edhe festivalin e Çekisë Dolni Lom, kështu që kemi pas shumë, shumë, shumë evenimente të ndryshme brenda vendit dhe jashtë vendit. Cilin nga këto që sapo përmendët e konsideronit më të veçantë? Normal, më e veçanta duhet të jetë Ibiza, sepse është vendi më i bukur, po për mu ka qenë një uh, eksperiencë shumë e bukur pjesa e Çekisë, festivali Çekia, ku drejtoresha ishte shumë e kënaqur me ansamblin tonë dhe unë në shenjë respekti kisha një plis timin që e kam mbajt gjatë kohë. S'kisha dhuratë, s'u pregaditëm ne për dhurata të tilla, por kishim vetëm një kështu një pikturë, por ajo më dha një dhuratë personale nga zyra e saj dhe unë e dhash plisin tim për hir të respektit. Goxha dhuratë të çmuar pas një dhuratë. E ka edhe me nënshkrimin tim, kështu që ajo për mua ka qenë një në fakt festivali më i bukur edhe një mikpritje shumë e ngrohtë. Si planifikoni të zhvillohet uh, ansambli në të ardhmen dhe cilat janë projektet e reja që keni ndërmend t'i realizoni? Ansambli edhe pak më parë theksova unë ne kemi mbyllë atë kapitullin që ka ndodhur, me që edhe shumë herë mu edhe më kanë luftu nëpër portale të ndryshme dhe vazhdojnë, kështu që unë shoh veç përpara, sepse mbështetje kam Zotin edhe familjen. Kështu ansambli duhet pikësëpari të kompletohet me artistët brenda dhe ansambli duhet merret vetëm kryesisht me koncerte të ndryshme, ku ne kemi shumë oferta të ndryshme, si në Amerikë kemi ofertë për në Boston, në New York dhe New Jersey, kemi ofertë për në Zagreb, Medulin, Pula edhe shumë vende tjera, kemi në Turqi, kemi në Qipro edhe kemi edhe Meksikën, por me pamundësi sepse atje është pak larg dhe ne s'mund të shkojmë. Kështu që do shohim cila është më e bukur për ne edhe cila është më e rahatshme për artistët aty do të shkojmë. Si menaxhoni balancën mes angazhimeve të tua personale, por edhe ato institucionale, siç jeni drejtuesi i Pjesa ime personale, unë Jetmir Rexhepin e kam harru krejt dhe nuk jam duke u marrë as pak me Jetmir Rexhepin. Kushtoj vëmendje më shumë familjes, sepse nuk du ta largoj shumë, se normal, kur marrësh një pozitë, harrojsh edhe familjen. Është ashtu, ajo është ashtu që ndodhin këto gjërat, por unë më shumë jam lidh për artistët, të jenë të rahatshëm, të gjejmë një vend më të ngrohtë, të gjejmë një vend shumë më të mirë, edhe të mundohemi t'i plotësojmë gjitha kushtet që ka nevojë një artist. Si e shihni sot uh, brezin e ri të angazhuar për këngë dhe valle në Maqedoninë e Veriut? Pikërisht këtu dua të dal sepse uh, mos keqkuptojnë arsimtarët apo shkollat të ndryshme të cilët marrën nxënësit edhe i dërgojnë nëpër pa keqkuptime në Strugë, në Shkup, ku di çfarë, ku di çfarë. Unë kisha thonë gjithë atyre arsimtarëve dhe gjithë atyre drejtorëve, gjithë atyre shkollave që. Lirisht le të bëjnë një udhëtim në Shkup dhe le të vinë tek ansambli i këngëve dhe valleve popullore shqiptare, ku ne e kemi një koncert, mini koncert t'ua shfaqim atyne edhe të shohin drejt për së drejti një koncert nga ansambli i këngëve dhe valleve. Sa të rrinë nëpër rrugë të mërdhifin andej këndej, të vinë edhe ne t'i respektojmë me një koncert të bukur. Për të gjitha shkollat, le të nisin kështu që kur të nisin kështu avash avash, edhe fëmiu si fëmijë do shofe që kënga e pastër shqipe është kjo, vallja popullore shqiptare është kjo, instrumenti, sepse edhe ato kanë nevojë të shohën çfarë do të thotë violin, çfarë do të thotë klarinet, çfarë do të thotë kitar, çfarë do të thotë def, sepse ata i mësojnë në shkollë, por nuk i kanë pa, nuk i kanë prek, kështu që kanë mundësi t'i shohën drejt për së drejti. A ka ndonjë moment apo një episod nga e gjithë karriera juaj e që ju ka mësuar një mësim shumë të veçantë apo të rëndësishëm që nuk e keni hasur më parë në jetën tuaj personale? Unë Eda kam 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 udhëhequr shumë institucion, pikërisht pjesën e e Pallatit të Kulturës kam qenë aty Njëkohësisht edhe kam qenë edhe kryetari i Xhelal Zeqirit, kam qenë edhe 20 vjet dirigjenti i korit të qytetit, ku sot dikush edhe shumë kush dalën edhe normal këtë historinë time duan ta zhdukin edhe duan ta mbyllin me kaq edhe ta mbyllin atë uh, karrierën time që kam udhëhequr 20 vjet si dirigjent. Njëkohësisht festivali i këngës qytetare do dal pak këtu te festivali i këngës qytetare se askush nuk e përmendën, është një festival i cili është dal, ka dal dhe ka uh, është bë një projekt në kuadër të shoqatës artistëve Art Klasik prej vitit 2005, ku unë e kam udhëhequr si kryetar, edhe ndërkohë në këtë kuadër, në kuadër të kësaj, unë para kësaj kisha si dirigjent, isha dirigjent i korit të burrave tetovarët, mirëpo ata u larguan një nga një pas bizneseve të tyre, ne kemi kalu shumë mirë aty, mandej mendum që me teten Gzime, se unë i thom tete Gzime, edhe e ndjera zonja Ramie, dhe e ndjera zonja Qefajet, kemi bisedu që të bëjmë një kor grash, veç ato e kishin nisë korin grave, normal, unë isha si dirigjent i korit burrave, thanë, a vish na ndihmojsh, dhe prej atëherë unë e kam qenë dirigjent i korit qytetit, kështu që unë nuk duhet të harrohem, sepse kam dhënë kontribut në atë kor, edhe faleminderit që ma dhatë rastin që opinioni ta dije, sepse kush është ai pjai kryesori i, i kësaj uh, rrugëtimit të këngës qytetare Teuta, sepse dalën nëpër festivale dhe emri im nuk përmendet askund. Unë nuk du para, unë nuk du të krekosem shumë, por unë du historia ime të jetë historia ime, domethënë fëmija im nesër jem gjallë apo nuk jem gjallë, të lexojë diçka për prindin e tyre, sepse babai i domethënë Jetmiri ka qenë dirigjenti i parë i korit qytetit në Tetovë, njëkohësisht dhe themeluesi i, i festivalit këngës qytetare, sepse festivali i këngës qytetare është bë projekti në art klasik dhe është dashtë të bëhet në kuadër të art klasikut. Mirëpo, ne duke pas parasysh që ishim pjesa e udhëheqësisë së Pallatit Kulturës, e lamë që të jetë në kuadër të pallatit, që të jetë më rahat edhe të bëhet në Pallat Kulturës. Kështu që kjo mu më dhem shumë dhe prandaj e thash që festivali i këngës qytetare e ka bë sepse askush s'e përmendën emrin tim, thash unë ta përmendi vetë. Në fakt, historikun dhe rrugëtimin tuaj në karrierë, pa diskutim që e njeh i gjithë publiku, për këtë të jesh... Po, sidoqoftë, në çdo, emi, në çdo emision që dalin kori grave, duhet përmendet edhe ai Jetmiri i cili e, ka dhënë një kontribut 20 vjet 20 vjet, nuk është 2 vjet. Domethënë, dikush tjetër nuk mund të marrë medaljen para meje, sepse unë duhet të respektohem. Pavarësisht që unë nuk, nuk mund të më sot ta udhëheqi, por duhet të ndahemi uh, shumë njerëzisht. Jo në mënyrë kështu uh, me ato trikat si i bëjnë njerëzit tonë, por të jenë ma, ma, ma koshient dhe ma të drejtë, sepse Unë i besoj Zotit, por i besoj edhe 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 karmës, që një ditë një ditë do kthehet ajo që ja bësh dikujt apo shokut. Dhe për fund, çfarë mesazhi do ju jepje të rinjve që duan të ndjekin rrugën tuaj? E, të rinjve do t'u jap mesazh. Pikësëpari fëmijëve mi, sepse edhe ato non-stop telefonat i mbajnë në dorë, non-stop merren me këto AI, çfarë është ajo, që unë s'i marr vesh kështu, të kultivojnë edhe të dëgjojnë sa më shumë këngë pastër shqipe, këngë qytetare, të lexojnë pak për popullin shqiptar, të lexojnë pak për lahutën, të lexojnë pak për xhubletën, ku sot ne i kemi dhe i mbron UNESCO-ja, edhe avash avash, edhe nëpër shkolla duhet pakës të hyjë plan program xhubleta, veshjet popullore, instrumentet popullore shqiptare, dhe pastaj avash avash ka dhe një qendër e kurseve që sot ne e kemi. Faleminderit, një falënderim shumë të madh për kryetarin e Zhelinës Blerimi, miku ynë, i cili e preu edhe shiritin e art klasikut dhe ne sot e kemi në Zhelinë, qendrën e kurseve të në Zhelinë. Do të thoja se do të më bësh një pyetje pikërisht pse jo në Tetov. Në Tetov, po e di, Tetov e kemi pas 20 vjet. Nuk do të thotë që nuk është Tetov, edhe në Tetov është. Unë e mbaj edhe tek shtëpia ime e kam qendrën, por kam edhe një dek në Zhelinë ku na e mundsoi kryetari i Zhelinës. Faleminderit, Blerimi. Unë falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për gjithë kontributin që ju keni dhënë dhe vazhdoni të jepni në Maqedoninë e Veriut. Faleminderit edhe juve. Edhe një herë, nëse më lejosh, ju falenderoj juve shumë për ftesën, edhe mos më merrni për të madhe ata të cilët ndëgjuan këtë pjesën e grupit Teuta, se mu më dhem kjo pjesa. Grupit Teuta i uroj shumë fat, edhe i uroj shumë suksese të tjera, dhe kurdo që të kenë nevojë për Jetmirin, unë jam gjallë edhe mund të vi t'jap kontributin ende. Jetmiri nuk ka vdek. Jetmiri si e ka themelu, e ka udhëheq 20 vjet, mund ta udhëheqë edhe një 10 vjet tjera, se nuk jam plak unë. Kështu që bashkimi bën fuqi të madhe. Kështu që t'i lëmë inatet personale edhe të vazhdojmë si duhet. Unë falenderoj shumë. Respekt, faleminderit. Ju falenderoj dhe juve që na ndoqët në kohë sociale dhe mos harroni, kultura dhe arti janë ura që na bashkojnë. Mirupafshim deri në episodin e ardhshëm. Natën e mirë.